Me vaj në buz, Lulita thot se ende ruan që sende të djemve të saj. Kan hik, shumë kan hik. Kan me tesha të dyneve, që onë të në djallit madhe kam bilë me tesha që që ka pasat jetë. E kam tises, që të si më kam bëdall, se pa të më dalë për këtu i të rëzun shpinë mineran. Djallit sa bre për zlojt, erdhe dhe tha, unë e du, tha, plegjve, prindve, tha, më jam marru shpinë. E tha, në rëzun shpinë e vjetër e në ndollëm, që shpinë e keqë që tu të kjo kënoti sa i do në shpitre. E, jises ja kam gju qëntën pa dje. Se kom ditë si është e ka posë qatë qëmë të atje në Shqipni. Ja kom që. Sa di omru i teshët e tyneve, surejtët e tyneve në altë. Kretë i kom qëtë. Qëtë jënë të sopë të jam kupla jënë. Dhe shtirë, Allah i më se prevovë të kënë, në du jotë. E sot e asoj dita, asoj i kam betur pik në zamër dita e varimet. Pasi që nuk ishte shumë e kthjellët nga qetësuesit që kishte marrë në atë ditë të rëndë. Shpejë më kom për atë, më kom në tanë kohën për krash, se i patem nush atë orat këtu, të kënotin jam e qëtu në bërë. E, qështu në ishë, unë e po, a më me ditë bashkë, më mërzit e më asi jo. Jo bashkë, unë e ftyren, së du mjetë, zhikë, sajnë e këcijet, mi kanë dhënë sajnë të vozijet, është një për doktori, Shkëllëzene ka jam një psikiatër, aj adin ma kapi dorën, se u morë vesh kanë tre saati si isin e kanë gjithë dekt, po halon su konë kështu veç pëllëshin. A unë zdishë është ka u bo puna, jo janë gjalla, jo janë të lajmru në telefoner gërma, jo kështu ashtu, su koli me qatë sabrihin me djollë në kunat i temë, kjo djollë jeme bëshin bej rajshëm si janë gjallë, po njëhen, kur mi kanë dhonë gjitha të injekcione, 2-3 satë, kum nejtë në emergjensë i rëdhe në shpe, ra është kur se arroj, se më bënën veç drogiratën, ju më konë rëndë këtë sobën kënina, me një sobë, të na ata janë konë anina e këla pas një kërë rindë vacër, të ju ngu televizori non-stop. Kur e kum një burin të amë, si ka piskita, kum ka gjashtë. Sa që veç, s'tish ka. Kom ditë si njoni është i gjithë. Pe thamë së kullit, kush bre, kush tha Isa. Se kom pi cigarën 15 vjetë. Atë moment, unë bërtyqin krejta, mo. Pe thamë ati gjollit halës, burit e më vema një cigare hajrë. Ma lule, ma që sëse pinë, ma. Tha shbema hajrë. Tha na dhe shemen i kishin pas gjithë. Une, ratë jëmë konë, krejtë ratë. Edhe motrat kërë unë kanë ardhë. Edhe vlaznia, edhe kejtë kërë shka ardhë. Une jëmë konë ratë qështë. E hupt, se shema i ka pasë veç 32. I se jam 4 ditë para ditë lindje umytë. 26. Jënë mytë me 31. E në isha qysh mi bo, do sene, do e li, ki pa të nbli, ki së kulli, pa të...